Ka një thashë them me cilë flet për zgjedhjet parakohshme, nuk e di se mbi çfarë bazash dhe mbi çfarë interesi të Zotit Rama, sepse ai është i vetmi. Nëse do kishte dëshërbente për diçka? Edhe një herë, Zoti Rama para punës në dinin time do t'i bëj zgjedhjet pasi të ketë bërë disa ndryshime dhe besoj me ardhin do shkojmë pjesë tjetër. Me ardhin e Zotit Basha në krye të asaj copës vogël që Partia Demokratike në fundit është. Mendoj që do të parë se si do vibrohet nga shtatori deri në dhjetor, se çfarë do të kërkohet në tavolinë. Zoti Balla foli para disa, po themi para 2 muajsh, kur ishte ende kryetari i grupit, për faktin që kishte nevojë për rishikimin edhe të kushtetutës, edhe të rishikimin e kodit zgjedhor, por edhe rishikimin disa ligjeve që kanë të bëjnë me reformën në drejtësi. U mendoj që elementi kryesor i cili mund synojë Zoti Rama është ai ndryshimi të kodit zgjedhor, një kod zgjedhor i cili praktikisht do të jepet atij një fuqi shumë më të madhe politike saçë ka sot. Jo vetëm atij, por edhe një fuqi politike pa adhlatët, po doni edhe pa Zotin Doshi, që ndoshta është një nga elementet kryesorë që ende i rëndon Zotit Rama në pushtetin e tij absolut. Dhe ky model mendojnë është ajo që njihet, e kam thënë edhe një herë mos gabojem, kodi me prim, është versioni grek i zgjedhjeve, i cili i jep edhe fituesit, në nëse kur fituet partia fituese ket një votë më shumë se sa partia më e vogël, kjo i jep mundësinë që të ketë një shumicë deputetësh në parlament që mund bëjnë ndryshime minimalisht me ligjin me shumicë cilësuar. Sepse bën zgjedhjet parakoshme, nuk është aq e lehtë që kjo diferenca të jetë kështu si thonë ti. Unë mendoj që jo. Po të bëjnë zgjedhje parakohshme, situata në cilën ndodhet aktualisht Partia Demokratike është situatë realisht shumë e vështirë dhe është e vështirë gjithashtu që të prodhoj një votë më shumë se sa e Partisë Socialiste. Mund të jenë aty. Po dhe një votë më pak është shumë e vështirë. Një votë më pak shumë vota më pak. Dëgjoj, ne po flasim për një vend ku blerësit e votës përveç se qeverisë janë edhe bandat kriminale, dhe bandat kriminale janë akoma aty. Paratë që vinë Do noi po dalin tjera, sepse vullneti është ky, se ne themi për bandat, se ne themi që wow, bandat, po va apo do na? Si? Apo do na? Janë të arrestuar për momentin. Dhe ne kemi parë për shumë, para zgjedhjeve të 2021 ndodhi një proces që sot shumë pak e kanë harruar, që ishte OFL-ja. Operacioni Forca e Ligjit. Pra ishte një operacion i cili do i sekuestronte bandave kriminale më të rrezikshme pasetet e tyre dhe do t'i bënd ata që të dridheshin. Çfarë ndodhi? OFL-ja ka përfunduar në fund fare me rezultatin 5 makina të arrestuara. Pra, në të gjitha ato prona, miliarda dhe ca shumë prej tyre, se edhe ky që doli investitor strategjik dhe kishte porositur vrasje, edhe ky pjesë OFL-s ishte, po si hyri gjem në këmbë, por gjithë e dim fare mirë që OFL-ja ishte një proces për të bërë presion bandave që se mos u shkon mendja që të shkonin edhe të mbështesin opozitën në një moment caktuar. E mbyll, duke e mbyllur këtë, dua të një gjë. Ju shpëtoj ju, nga shpëtoj opozitën nga krimi me këtë rezo për le. Me thëndrit, mua nuk më shqetson në opozita. Mua më shqetson që vëndi ka rëshkitur në një spirale dhe une, e cila raporti i Departament të Amerikan të shtetit, para 3 ditë shtosht, i thosht e qytetarve Amerikan, e kishtë ngritur nivelin alertit, nga një, në 2 ditë thosht e kujdes mos shkojnë në Shqipëri, sepse ati në shumë zonat të vëndit, shteti nuk funksionon dhe forcat e ligjit nuk i mbron. Një ditë më pas, po raporti i Departamentit të Shtetit na thotë që këtu qeveria e para, shteti i pari, krimi i dyti dhe gje e pak, mediat me influencë janë ato që i vënë gjoba vendit. Të gjitha këto që ti thua, e pengon, domethënë çfarë duhet bëj Rama? Po bën ndryshime pra. Çdo thot ndryshime. Po bën ndryshime. Po bën ato që thot mentori. Po ke shumë drejt. Unë mendoj që çdo ndryshim, çdo të ikë vetë. Unë mendoj që arkitekti dhe autori i këtij sistemi jep një shans që qytetarët ta largojnë. Po nuk ka pra një nuk është një shans, nuk